Bashkia Elbasanit në bashkëpunim me ambasadën franceze kanë gati projektin e investimit në kalan miravjeçare të këtij qyteti, që aktualisht vuan mungesën e infrastrukturës së domosdoshme për një saj turistik. Drejtori I kulturës pranë Bashkisë Elbasanit Erion Ibershimi thotë se qëllimi është vendosja sinjalistikës orientuese brenda në kala, që turistët të kenë informacion për objektet e kultit fetar, pasi Elbasani njihet për bashkëtesën fetare. Ky projekt synon që të pajisë me sinjalistikën e duhur turistike, jo vetëm në zonën e Kalasë, por të shtrihet në gjithë bashkinë e madhe Elbasanit, bashkinë që tanishme të flasim për Elbasanit. Këto për krah sinjalistikës do ndihmojnë edhe në zhvillimin dhe projektimin e itinerarëve turistik. Aktualisht po kryhet inventarizimi çdo godine, por problem sipas Ibershimit mbeten hallka burokratike në ligj që pengojnë punën në këtë projekt. Do të lobohet që ky licencim të ndryshohet dhe ta thjeshtëzojnë pak, sepse që s'na marrë nga ana praktike, qytetarët të Elbasanit që jetojnë në Kalan, jetojnë në kushtet e viteve 800, kur janë ndërtuar këto shtëpi në këtë kala. Dhe për të bërë ndërhyrje, hallkat burokratike janë shumë të gjata. Vetë banorët e Kalas mirëpresin projektin pasi prej shumë vitesh aty nuk investohet. Shumë e mirë një ide për zhvillimin përsëri të zejtarisë në lagjen Kala, se është një lagje që ka pas tradita në këtë drejtim. Projekti me financim francez pritet të rrisë numrin e turistëve në Kalan e Elbasanit, duke evidentuar historinë dhe traditat qytetëse. Në bazë të projektit do të restaurohen godina duke ruajtur autenticitetin, por dhe me ndërthurje të modernës për ta shndruar në një atraksion për turistët.